Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetime dhe ka dërguar për gjykim një shtetas izraelit Rafael Genish dhe 38 shqiptar për mashtrim kompjuterik dhe pastrimi produkteve. Organi akuzës sqaron se gjatë hetimit trevjeçar me metoda speciale në bashkëpunim me autoritetet europiane, konstatuan se shkaktuar një dëm financiar në vlerën 2 milion euro. Viktimat mashtroheshin për të investuar para përmes qendrave të call center që operonin në Tiranë, fitimet të cilat ishin virtuale. Si shpjegon Prokuroria e Tiranës, fillimisht viktimat tundohen të investojnë në sasi të vogla me premtimin se ndërmjetësi i pretenduar i faqes e investimeve do të realizonte një fitim të madh me investimin e aksioneve dhe kriptovalutave. Hetimi ka zbuluar se të gjitha fitimet dhe humbjet stimuloheshin virtualisht, një algoritëm përkatës bënte që fitimet e fillimit të shtynin pjesëmarrësit për të investuar shumë të mëdha parash. Në momentin që personi i prekur kërkonte që të merrte fitimit e tij apo depozitat, kjo gjë nuk mundsohej. Sipas qëllimit fillestar, sistemi ishte i ndërtuar në formë të tillë që t'i mbante varur personat e prekur derisa t'u merrej mjaftueshëm para në mënyrë të paligjshme, dhe më pas faqet mbylleshin. Pastrimi këtyre vlerave monetare është kryer nëpërmjet transfertave fiktive me fatura fiktive në banka të shteteve si Lituania, India, Singapore, Hungaria, Estonia apo Malta, si dhe vende që janë me risk për aktivitetin e pastrimit të parave përmes sistemit bankar të tyre.